Këtë të djelë, emisioni Porta do t'i kushtohet ditës botërore kundër dhunës. Arsyeja kryesore numrit e rritjes së numrit të dhunës ka të bëjë me vendimin e realisht grave për të raportuar këtë raste. Shumica e familjeve fatkeqësisht në Kosovë rriten atë mënyrën që dhuna është një mjet që zgjidh shumë probleme. Në momentin që kemi dhunë psikologjike, dhe nëse kemi institucione efikase, atëherë viktimat të dhunës psikologjike do të raportojnë rastet në organet kompetente. Na kemi raste kur unë personalisht edhe kum bë monitorimin e sistemit të edukimit, ku edhe vetë mësuesja, ose mësuesi bën një farë përdor një farë metode kështu, mos bëzhurm se vjen drejt drejtori. Nëse mendon që dhuna është mjet edukues, edukimit, atëherë automatikisht kemi bë vetëm dëm personat. Porta do të jetë hapur gjithmonë për ju. E djel 15:20.